Vjojnë takimet konsultative të kandidatës së PS-s Majlinda Angoni me banorët e Shkodrës. Tryeza e radhës dëgjimore u zhvillua me banorët e lagjes Skënderbeg, të cilët shprehin shqetësime për infrastrukturën, rrugët e prishura dhe mungesën e investimeve në këtë zonë. Kërkesa mediante për banorët është ndërtimi i rrugës së Dugaxhinit. Me shumë me lëbuar për një rrugë të Dugaxhinit, sa është e domosdoshme. Ajo është e rrezikshme se futet në 7 rrugë më të rrezikshme të botës. Bashkiana e ka bashërë. Nuk një kjo ke bloku, ke shlethin e dan Dugaxhin, ne bloku, ke këtër e bashkis, për stafat e nuk hap kërga shalës. As banë rrug, as ka rrug dysore, as ka kabina, për shambull, as nuk të në kushtanin. Të organizohen as i vlezër e motra, i kërë koha Shkodra, herë, me qua vetën kam. Në fjallën e saj Angoni, tha se kandidatët para ardhës se përdorën bashkin politikisht dhe ndaluan investimet e qeveris në Shkodër. Në qovë se këto 32 vite, politika ka kenë vetëm stagnacion, ka kenë vetëm qëndrimi në një vend dhe shfrytëzimi për përfitime personale, këtë herë nuk ka me nodhë kështo. Shumë projekte kanë kenë dhe janë pezull, vetëm se bashkia Shkodër ka dashmi përdorë që qeveria nuk është me ne. Qeveria nuk donë me ba për Shkodrën. Dikush donë me shku me pa zonën e Dugaxhinit, dikush zonën e Pultit, një rrugë duhet për me e ba, vetëm mas kaq viteve, me insistimin të arritme që rrugën e Thethit për me e majt hapun. Dhe bashkia gjithmonë nuk hapet, xherpengesa dhe ja kalume në patronazh Arëshës dhe u ba investimi duhen që sot rrugën e Thethit na mundë na përmeshku. Unë jam e bindin që na të gjithë bashku mundë na kësaj here për me akthy drejtimin Shkodrës në rrugën e duhur. Lobimi pranë qeverisë shqiptare për rrugën e Dugaxhinit do të jetë prioritet shumë i rëndësishëm i Majlinda Angonit në drejtimin e bashkisë së Shkodrës.